Shumica e duampirësve ju pëlqen që të ndezin një cigare me njëherë pasi kanë konsumuar ushqim, por në fakt ata nuk e dinë se sa dëm po u shkakton organizmit të tyre ky zakon. Dëshira e madhe për të ndezur cigaren me njëherë pas ushqimit është një impuls që ndodh tek shumë duampirës. Shpesh ata ndezin cigaren me njëherë duke menduar që do ta tresin ushqimin më shpejt, por shkenca nuk e përkrah këtë teori të tyre. Është konstatuar që një cigare pas ushqimit mund të ketë ndikimin e njëjtë në organizëm si kur të keni pirë 10. Gjithashtu pirja e duhanit me njëherë pas ngrënjes, vetëm sa irriton edhe më shumë zorët. Sistemi tretjes punon në tërë trupin, kurse nikotina lidhet me oksigenin në gjak, sepse pastaj absorbohet më lehtë. Shkencëtarët paralajmërojnë se një cigare pasi të keni konsumuar ushqim, rrit në mënyrë dramatike rrezikun e kancerit të zorëve dhe kancerit të mushkërive. Nëse nuk mundeni pa ndezur një cigare, të paktën konsumojeni atë 20 minuta pas ushqimit.